Për zotin mos të veshë o prishë me mu. Ata shkrujta thash do prishesh po së fu Po po se. 500, prit vi 500 si. Atë kam ardhë. Po, për zotin. 500, do, ke me hap live-in apo ke me ju kështu në dritare? Re? Atë kam Thash ardhë po tek se erdhe, punë lagje, po se re. erdhe thash e qati, oni thash e mere, thash po se erdhe thash me mu prishesh. Atë erdha. Për zotin erdhe, edhe a jam, Tek punë. a qa djali jam, tregoje pak, a Rëp, jam, je super çun më vdekshin, rëp. Je djali i mirë, më rëp Qa shumë. me thonë? Po çuna isha në Kosovë, e mora këtë në telefon, i thasha bëne mirë mirë. Ku je? Jam shtu të lagja. Ma shë lokacionin se do të vi, thash, jam tek pu. A thash kështu? Rëp të mota Jo, të erdhe. ke nuk vjen, rë. Unë Kush thash, ka do thonë të nuk vi, vjen? rë. Rëp të ne kam thonë vjen më burë se s'na ke bo Ja, qokë se se mos më. ke menu se të rrej. Po më ke rrejt që zi se herë se më rren. Zi se herë më ke rrejt, ku mos më menu se më rren, vëlla? Më kum ka rrejt zi se herë, që të kujt? Pick up kozi, thët kë kujta. Po, E një kujtë, kujtën, trujt si zotit. se një, ai që ishte me mu merë. O, pa blok, trujt zoti familjet. O, a ju në peqinsin. Sa i qarë. A bëni përshëndetje More për grupin peqinsin, e more vesh tjerë. O E more Joker, vesh për, respekt. për peqinsin. Peqinsi, unë o qoti për zojeni 2000 veta, kapeloni Gango peqinsi, totorino Gango peqinsi. peqinsi, bio kallëzej. Si në thi po sillke. Po të kallëzej si miro thiut. Sa do ris live, thot njoni, po pse më bishe, kush je ti që do llogari sa do rri unë live, sa të ndoj kari. Na, erdhi. Erdhi Ka kush me peqinsi. RS6, ose? Ej, Ah, po ti Rezart, si ishte ajo RS6 ime, re? Pse ku e ke? E bukur, o vlla, bravo. Bravo. Ta lidhi kush është në për Tiron, o çuna bëni meme. Kush është në për Tiron që ka RS6, pasha kokën e Denaros, a dhe të bëj gara me murë. Kush është më i forti në Shqipëri? Rë? Kush është nënë e motër? Ti dal në një Allah. Ja, resi, e, për zotin, po ecë ke fort. I mirë. Më vdek familja, kush është më i forti në 70.000 Shqipëri euro që ka, për kozak, që ka 70.000 RS6, të vita bëj garë me mu nënë e motër. Kush është më i 60.000 forti euro në për Shqipëri që ka RS6? Ko, kore. Pill motra që më kap më me atër. Kale Po, më vaj. të shpejt, o kozak. Tamam, thash hajde. 800 kuaj e kam më bish, 800 kuj. 800 800. cavallo, rë. A di italisht, cavallo. Po, e dina, shë, kavalin. Kina nejt me kavalin këtë nërë. E ke luk RS6, më vdek motra, kush e ka lukë, rë? Më vdek familja, as i lloj luku, rë. Sa dhe RS6, rë. Pse o kozak mos jep shumë reklam. 600 i kam, më vdek familja 800, rë. Ja, ka, se besoj se i ko 800, më vlla. O, për kokë çunave, më qaj të thonë, mërë. Unë them është 800 kuaj, ti thu se është A mo, fort ecke. RS6 Kore, po kush marrë, më? Kush qa RS6 Kore, ku ka shanse të ketë makinë Kërkoj targa, RS6 në Kore, re. Kërkoj targa ato. valla. Po qa Kore, Jo, kare, jo, ku si të, marrë mos makina si, Kore. si të regon targa. Po bishe. Me targa valla që si Jo, po jo më A dole- s'ka lidhje targa. Jo, se se targa- shofin është i bom deshja, s'është të kozak prej A Po dole- vdek si në rëp, s'marr makinë Kore me ditë se aj plumë. Pastaj thonë e ka marrë prej Koreje, o kozak, mos Po të ortak, sa dhe italian në në motër. E ka firmos ai, italiani, qik, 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 qik. E, Po Peqinso, bravo, bravo, rë. Bravo, bravo, Ke marrë nota, Peqinso. Bravo, thënë për këtë gjë se kështë. Po çuna, shpërndani pak live-in se na ka ra fama, i mirë 600 Pasha vetë. familje. Ku keni Vetëm shkuar, ku Peqinsi keni më edhe na e ngecur? kthy fome, no kozak. Veç Peqinsi na e kthy fome me desh. Rëp shi filloj nesër, ja fus katër birra, filloj të usha miletin, ta tregoj. Çfarë i famë? Ja, ma po, s'është aje, s'është aje ashtë me shajt. Peqinsi pa shajt e kthen fome. Katër birra bishe, RS6. Ej, pill none pra se më kap në atë RS6, ka pill none, rëp. Pill none, rëp. E, o, Më vdekshin, rëp, kur më shojnë nëpër autostrada, i Tromax. Ej, kam marru me t'i tregu ca muhabete me të kur mi ka thonë dhe jam tek me pitina të kisha, vlla, a di sa kam qisha, vlla. Për zotin është prototip, më burë, është, ishte prototip, ishte qëni mirë, vlla. Një të raulit, po sëngim. Era pa Rëp ti shko. A di pse të erdha me taku? Era, por se ky e tjerë, takua mërë peqen se të 100 Rëp njerë e kam pash thonë. kok familjes kur e hodha storin, atë erdhi në një ofertë me mshit, sa lek. Për ku për zotin ose edhe një njerëz se më ka thirrë o vlla. Se po më thirrë, po më thirrë do bashkëpunoj, mo budalla, do i hojna për gjysë. Vlla, i marrim për gjysë dhe bëjmë skemën. Po bro, e bro, skema o bo, shkruni o vllaj, shkruni. Ja, ma s'kam robt e motra. Po e ka po do se si ke po asnjë sen kërkojnë se mi bo ti bo kozak në dalin. Me bo kujt gjom vdekshin në vin të shtëpia. Edhe s'vjen hiç ti me punë që i ke bo, po leni këtë sen o vlla, se vjen ti për punë tua i kryn punët e tua, je, je me familjen tonë, se s'janë nxjerr rrugën kërkojnë, kush do me ta zole ta zënë vlla. Po bisha në Kosovë, unë më vdek motra, unë Ti ke respektu, e be si do ishin o vlla. Rrëp shpije, shqiptarët e Kosovës janë. Ça ka bo Peqinci? Po ça ka bo Peqinci? Për zotin e di di se ça kishte bo Peqinci, o Ça s'ka bërë? Ça s'ka bo kjo, e dihet, po me ditë ta mo kjo, ka bo Peqinci vepro, o lale. Kush ka RS6 2010 sëre? Kush ka RS6 2010 sëre? Që ka e një të thënë? RS6. Kush ka RS6? Kush ka RS6 2010 sëre? 2016, 17. 2018, ja ule i vit. Lujta, unë kejtë, lujta. Kush ka, ej, mos më rruni karin me më thënë makinë Koreës, marr makina Koreës, RS6 ime, kush është 2019 e kam rë, fare. O shok, dëgjo Qati, jo jo mendoni që është RS. 2019 që ka i vit. E, jo Qati, jo mendoni që është RS 6 2010, po nuk është ai. Se mendoni, nuk është 2010, kur njët. Unë e posh vetëm, më. Po për kokë çunit e kam ble i hale me lekra, sa me ble dy qyteta e gjys. O, vllai, e ka këput anglezin. Nuk marr më as makinë tjetër, o çuna tani jeni 1500 veta. Du me ndihmë nga në gjithë ndjekësat e mi që më ndiqni mu që më keni kështu për zemër, se normal unë jam çun i mirë, normal se më keni për zemër, se ç'i do shifni këta zorrat. Tani, po ju them, ça ngjyre doni ta bëj makinën? Kush e ka S gjashtë për kokë Denaros e kam RS gjashtë Ça S gjashtë Rrota kari S gjashtë RS gjashtë RS gjashtë ja shin motrën pill Lidh autostradën të tmerroj kur dal në rrugë I tmerroj Me rëp shpije. A di si e kam RS gjashtën o bish. RS gjashta ime, RS gjashta ime nuk ka si të shkrujt me RS gjashtë. Ja kanë heq. Po Edhe kur shkojnë në rrugë, kujtojnë se jam me A gjashta thjesht. Edhe veç kur i degjeneroj rëp. Ka Aq po, 60 kjo, kozak, s'bë ma shumë, 65, 60, s'bë ma shumë yjë. Nënë e motra imja ka 70.000 kilometra. Po që do me akull. A, a moj kot kthyme? Më vdekt motra as i lloj të kthyme. Me drejt kontrolli ku dojmë na? Me ik me e çu te Audi, po i ka të ulme ta kam fal. Me drejt kontrolli ku dojmë na? Po. Okej. Qati. A e pe shabote, e pe vetë më burë, a ishe prezent. Për zotin e Qati, po, po. Po bish, a di se e kam marrë atë makinë? RS 6 me gaz, pa shka arse ku majën RS 6 me gaz më burë. Hap live-in ta të hajti këtu. Kush është? Banditi. Po është, me këtë, A flasin e? Ta pyesim. O Rezart. Ça vite ke? 2019 zemra, 2019. 19. Ju që shkruani S, ka dhe i rë para. Nuk e di pse pas ka këtë rënë. Pas ka dhe i rë. Allah, po hora se e morëm vesh tash. Valla. Çfarë se kam më rëp te motra që ka qenë makina që kam pas ëndër. O çuna, kontakton, kontaktoni pak i shivaro. Shkruni pak o vlla, çfarë ngjyre ta bëj RS 6-ën rë. Kontaktoni pak, kom mësu të kontaktu. Kush e ka timonin 2019-ës më ti, se na çave karin ti. Tani unë e kam makinën nxjerr lejen e qarkullimit, ti më thu mu të nxjerr Po timonin. shok, o shok, ka dalë më burr, ti ko keni me tru, ti s'pas kë, ti ko keni me lup më burr. Do ta hapim për pjesë RS 6. Po, lup, po, vlla. O. Fol Të me varrezat e veqin. Rezart, fol me banditin. Po më burr se s'flas. Po, Po jo me intrika vllai. nuk është intrigant. Pa se, okej. Jo me bando, djali i mirë më rëp shtëpi. Po këtë e njifni këtë? Është shumë grua e mirë, më rëp shtëpi, mos e shaj. Na ka marrë malli për këtë TikToker, se pranoj rëp. E disa grua e mirë është, më vdekshin rëp. Ha, va. Veç ta pranoj, o teta do t'i them, e di sa grua e mirë kam shumë respekt për ty. Veç kaq du me i thënë. Po pranoj herë të harë dreqi, pranoj. Se pranore, e di. Ti lash, i lash. Mos komentoj këtë. Po bishe nuk nuk i tregoj makinën pa e lyrë, RS6. E ka pa Peqinci më por ka qenë prezent vet. Në që nuk, nuk e nxjerri për moment. Në rezorti. Dhe rezorti. Se ka po, në s'di se. Ti kush erdhi? Si s'ke pa, mër, ti ke qenë mren. Si kush erdhi, ky? Na. Ku je, tu rri 5 minuta, ti sjell çuna dër. Jo se po thosh të njëri tani dil aty ja. Po. Pra, me rob ke se të dalë për në një, një minutë. Ku je? Për kokë familjes po s'ti solla unë me live. Ku je? Po ti sjell, fiton. Ku je o shok? A mërë më mërë më këtë të mërë. Sa ka zahë, që i të këta E këma burë, o ti tego, dil o vllaj, dil vazhdo ti me fonsa. Ble mos është djali mirë, më pse e hiqni, më më vdekshin rob. Po po s'ka gjë, se po se mos keni punë. Ble mos e hiqni se gjynah, mos e hiqni njerin ashtu. Mos e hiqni rob. Që si na bu në intrik, kjo thë pse e hiqni. E di qa qeni kam ble o ti Peqinc. A ve? Kozi ku je ti? Fola me atë. Jo qen, ma kanë bërë dhuratër. A ve? O, o qa ko ka kjo kozi. Qen, qia motrën, 7000 euro qen. A ve? Jo, s'është du nesër, a. 7000 euro qen kam, veç qeni më bë 7000 euro, qia motrën. Kozi fola me atë në privat para 3-4 ditësh. Me nipçen tim. Peqin si ka rof. Mirë. E, jo, aver. Pastora po qa, po qa pastor kari më bo, Kja pastor. ka rof Peqin si. Nuk e di qa E ka quhen, bo me sy të mi. Jo, s'keni qa me po, vlla. Jo, si bën gjonat për internet më duk të, të jo. Apo kupton? Po ti bish, atë erdha në lagje ty, që më thoshe s'vjet dot. Atë Mos- erdha poshtë. Jo, jo, ti Tek Allah. pullërët, atë erdha. Ti që më je për i kacak. Katër Edhe birra edhe tu. kozi. O bish, Po, piva po, katër po, birra po, para po. se të vija Po te si ty. kalove mër bisha, kalove mirë o koz, Rëp serios. mirë kalova. A di qa i thash o ti Peqinc? E mora në telefon, i thash ku je? E, e kam marrë shumë herë, i, për herë e kam provoku. I kam thënë ku je filan ven, si kam shku. I kam thënë erdha. Edhe si shkosha. I herë, Qa dy herë, vend tre. se është të Peqin dhe i soj thash fund sot i thash për zotin do të prishë se di qysh pse Jo, më më pse thanë me nëse menu nuk vjen sot, tha kam e u prish me ti. Edhe i pse me thash mendu ku kjo je? Peqin se jam ai djali keq unë që prej mbes një Jo, pse me rëp të mendu motra. pse me mendu S'ke arsye thash me- o vlla s'ke arsye du me me- mendu me- edhe ja heq atë mendim o vlla Pyeti tash a vjen kur ta them Po bish, i thash ti të, ku je Po bish? kësaj. Emi, përshëndesit çike të ke komisariati Korçës. I këtë. Po çuna, përshëndesim gjithë shefat e Korçës, përshëndesim shefin e komisariatit të Korçës, përshëndesim shefin e krimeve, përshëndesim oficerat e Korçës, edhe ata patrullat, duhen dhe ata. rë. Duhet dhe ata respekt Ata të kapin. Po që këtë e gënë o vlla pse e futit kisha Ky më tego është shumë djalë i urtë më dha, është shumë Ta i qetë. bën, o vlla. Po dal vlla, dal vlla, dal. No, no, veç pak, Ju qa jo, të rri, këtë vlla, qa o bën? Ti resort, më vdekshin rob, ngjomu. Ky djali këtu nuk është shok për me e pas, për me gjujtë roba, për me rrafë. Këtë ke shok me i thënë, a ka mundësi të ma marrësh pak atë çantën atje dhe të ma çosh atje. Okej, A Kozi, kupton? fiton. Këtë punë e Ah, bën okej. ky. Ky ko ka Nuk ky është ko shok ka ky me parent marrë me mojt pakën me parent dalë me cak. gjujtë një ledin. Ky është shok me kap në i çantë. Okej, ky ko ka parent cak me mojt. Iku. Alo, alo. A do të me ikti, po pritë se e qon mos e rrin karin. A, që ti ka i vet janë qef. Që ti ka i vet janë qef, që ti bajës Kush më e? burr. Baja, Një baj. Mos më gacmoni Jo. baj. Baja djali mirë për merë. E, e, shu, shu, shu. Nënë e motra çuna, kush është në njonin Tiranë që do gara me lek, më vdekshin rëp. Merrnin telefon rëp. I Kush do mos të gara? nga rëp? pom, se s'bën Qa me janë romë. këta që marrin me emër në Shqipëri për gara? Hajden se ka marrë RS6 800 kuaj. Ju lidhi nënë e motra. Kavo për kish lash. U, di, Qa janë shta me 63, a ju vej kavon, më vdekshin rëp. Kam ca kavo që s'ka pill nënë me i këput. Ju vej kavon, kur dush të të njoni, më vdek familja me sa lek doni, 800 kuaj fuqirë. E, e isha përmes Tiranës me këtë në botë kështu. Qa piloti isha, tregoj. Isha shnanojt rëp, edhe, edhe, edhe vetë kur jap makinës bëhem xheloz për veten, them sa mirë jap, sh, jam modë. Isha të bë gara, o ti peshin, sa të E. i, E ishim bashkë të bo gara me atë Golfin GT. E pe që i bën atë GT. E kujtoj, na mori më të se s'ka si të shkujt më jo. Po vllai, RS6 ime është e thjesht, nuk shkruan fare RS6. Me Po. pa thu varrikarin. A kupton? Vesh një që e njeh. Makinë punë në Itali. Jo, më çama. 2010, be vëlla. Jo, ja kanë hequr, burr, ja kanë heq për qef. 2010, o vëlla. Hajde me me Mustang, po ça Mustangu, me Mustang më vdekshin rëp. Ta ta bëjmë i garë nga këtu kush ik i pari në Sarand, ty të lej të ikësh deri në Shkozetër. Unë të jem në Allias, ti të jesh ane nga plepat, më vdekshin rëp. Ane nga plepat. Po ikë bishe ça po thum, po të them. Pilot i mirë është, Ferrari. Mo vdek familja dhe me Ferrari. Po, O çuna, kush ka Ferrari? Në gjën Që apo do në gjën? gara. Po, gjoj. Me Është rëp pilot i shtëpi, edhe, fortë, o edhe me vëlla. Ferrarin e Noizit. Ngar. Kur do. Po, po, kryem kry direkt që shtë jesin. Ta lidhi kam me kam valla kam marr mjet fort. Mos S'ki jo mjet më të Po fort. auto vrenosi Dubai. Po se gjashta s'kan Dubai o bish. As ma gjej o çuna, ma gjeni njonin në Shqipëri që ka RS6 nga Korea, s'ka shans. S'ka shans. S'ka. Makinë me portobagazh nuk kanë Kore. Ua, bu, trujt zoti, ja, bu, të shtëf zoti, mos gjuj më korë, vëlla. Mos gjuj, vëlla, se O të vi bisha, porë, kam për RS6-ën më të fort, më të shpejt në Shqipëri, në Ballkan, që në Shqipëri. ore. Kam RS6-ën më të shpejt në Ballkan. Kush do gara me lek, nënë motër, kur t'ju çohet kari. Sot Po, e po, vona i i ka pas. i se, Sot e vona i pas me i shokun tim. O xie, pse mo ka mangup, more, o xie, mangupit nuk i shkon gjatë mangupit. Qa Hajde me mangupit? Tesla, po ikër ti me atë makinë me bateri do me bë garë me mu ti. Unë me RS 6, ti me makinë me bateri, do bësh garë me mu. Qia motrë. Ikër e Njeri dreqja. që i kri punët e mia, i pleshnoj punët e mia. Ikër e dreqja neti. Me makinë me bateri ti do bësh garë me RS 6. Unë ju iki RS 6-ave ABT, ti më thu mu, RS 6-ave tjera. Ikër e dreqja neti. E makinë me bateri ti, hajde bëjmë gara, qia rap, ka shkuaj fuqi, makinë me bateri, varri kari. O Po Greca, vesh, ama a di bisha. si tik, a di si tik në start. O më vdek familja, bjerni kush ka... O bishe, kush është më i forti në Shqipëri për që hecën fort me makinë, ma sill ngar, o bish. Me mari Ferrarit, mari Lamborghinit, mari ça të doj. Qa janë shta, për shembull, Urusa, Ferrarat vogla, Rolls Royce-a, RS6-a. Familja nisu tani bëjmë gara. Çu, çu peqen, çu Në peqen, rëp çu shtëpi, nesa, a çu do peqen, garë? për zotin Gjej nesa, sekond. çu peqen. Nuk pranoj bast, një sekond se do harxhoj benzin. Nuk pranoj bast pa Po. 5000 euro e lartë. Okej. Se I kam Po, bërë shok. shërbim makinës, mos e shini euro. Mos bë trip ata, shë kozak, a i thënë njërit nesa. Çu më peqen nesa, çu. Çu më Sa i çovi balli. Ha? Mos e pran, aj prano. Mos e prano fare, angjo. Për zotin a tha mos e prano. Rëp shpije. A, kur ti kam 400, 900, kur pe qalloj, Mos e prano se i tri ka bani, o vlloje. Po jo më ballin e kena byra zerë më vallë. Qa bono, kozak? Shok kam dhe vllajin tat. Hajde Qa bojnë, bo, hajde vëlla? me dënim, bro, mos e. Qaliva kozak që i kështë shkel Kosovën. Erdha rrot takova dhe bër e, kur isha me vllajin tat, u nisa për të shtëpia jote me arte ty, po me rëp shije morën shtëpisë. Ishte ky prezent. Jo, more, U nisa shpi, për se të kja ty. të tonë surprizën e Po je, Me rëp shije surprizë. Isha të tardh live, kur t'ishe live të të vija aty mbrëmë. Për zotin, Po, po ashtu je kja të ta bo. U nisa rë, po ika, ika, ika. Jo, se e thënë tani të shtëpisë, o vëlla. Me rëp si isha tu ardhë rrugës të ty, po ma Tani i thashë Hajde, me kur herë të dush, vëlla, hajde. lena neve, Do vi, do vi, do vi prap. Vazhdo të shtëpisë, vëlla. Po ball, Qa po çka bo? ke bë, si ke qenë? A e Se lo? e vëlloj mirë se mbanej shia nonën mirë. Shumë mirë, Rast bo. është, e? Qysh Qa po thot kalon këtu? TikToku, rë? Heq vëlloj, Po jo, si djalla. ma kanë nxjerr këtë accountin working ban, e më kanë mbyll live-in, e ças më kanë bëhe. Ka lëre hatër. Po qenë E që që bonë ne është dim kjo. se s'është fut kusi, Allah, Allah i kup se s'është fut. Që po kalon? Mirë, po ti. Ka Po marrë që edhe në së mbanej. Qa? Kjo orë në Shqipëri? Po. Pse s'vjen në Kosovë, Kosovë. Po pse s'vjen një me Peqin me na taku? Po Peqin, se me vërtet, pse nuk shkon në Kosovë? Ti s'ke probleme, apo? Apo Me ke kër probleme? kos, po dhe me pos për me Peqin. Po dhe Peqin, një që dhe kësë dhe me pos problem, hajde te vllau joti. Hajde te vllau joti. Mirë unë në Peqin, se s'di ku të fus kokën. Për muti Kosovë ke ka po që e thej korin kësaj në zja kori kujt vëlloj me të këshira ka zaj. Tek pull kam qenë sot mes Prishtinës, Po, po, sa, nuk janë njerëz No, me O vlla, shprima, o, në Prishtinë, o vlla, në Po, Kosovë, po, vdek familja, jo me ju bë qefin. Po e di sa më duan njerëzit në Kosovë Po shumë. krejt e vëlloj se njerëz Por nënë shqiptarë modri, jetë i respekt, i papam, o vlla, njerëz. Po vetëm i gjë nuk më pëlqeu në Kosovë. Hë. Këta të Kosovës, I jepin po të Borisë. rrishin në Tiranë, o vllai, më vdekshin rë 50 veta i kishin ditë vram. Garantume. O shok, hajde son njeri O ditë vlla, e për, rrive. o vlla, i binin buris kotere. Ti tu ecë në rrugë tate i bite buris tjetri. Pa, pa u hap semafori, me të kuqe buris. Po si, si, si i jepje makinës, bja. O O vlla, ecin keq. Shaballi, O vlla, shofer nuk, ka makinës. nuk e rrunte njëri karin, a jen rotonto, a jen rrugë tate, ta priste rrugën tjetri për qef të karit. U s'kisha Në pa si ne. shajen ta dhezin. O, daku, po ekrani them- ma vlezin. Nuk Jo, ma kisha vlezin pa ekrani, në o, herë, Po, s'kisha pa E, në herë. e, e, kazak, ma keq vëzit një. O, Azar, këta ma keq që grojnë kanë Jo, jo, misin bish, nuk tek konsumit. familja në Shqipëri, jo bishë nuk ka. E ecin keq, po jo si aty. Si, a di si jeni te kalem bre rrugës për Shqipëri, si jeni ju të Shqipërisë në te kalem, ja qeni rë bre, si jeni. Ku, ku O, si vlla, jeni? do tek lusim me panima, dënim, o, vlla. Në kthesa, o vlo, jeni te kalem, pasha Allahun. Në O, kontroll. vlla, ja, Kam ble, kam ble i RS6 ta bat, qa makine ke ti? Ty ti ke me Kam ty, qato ti, vetëm kohë e, e di qa të bëj ty, vetëm të farë ty. Vdekshin rë. Nuk fus fare Po, të za, tretë ka kap. mik që ka zgjat kjo, ha? Valloj, po, balle, ik. ik, 800 kuaj, 800 kuaj. 800 kuaj. 800 kuaj mbrëmë. Kalë race arab. 800 kuaj arab mbrëmë. Nana Ja, ja, po. balle, s'ko kem njerë për njerë që i dal pora. Po, më vdekshin rëp, nuk ka, nuk kanë Shqipëri, edhe këta që kanë Ferrara, kujt i teket, hajde bëjmë gara, më vdekshin rëp. Lamborghini, Sa të kanë Ferrara, Ferrara, hajde bëjmë gara. Rolls Royce, qa janë këto Porsche, shton, 63 s'po i shuj. RS6 fake, po po fake. Po po kari fake. Po, ku është të drejtë O, lojën? kozak, o, kozak, o, kozak. Shive me një ko- Chelsea, shive Chelsea, në RS. Për të drejtë lojën atje. O, kozak, ndëgjo, Ta për lidh. zotin, për zotin, po s'ta kaluva me një golf 4, ta, me një Po i golf ka 4. budalla, po i ka budalla me. Unë po të them vajin tat ka të BMW në vaj jo. No, no, Më no, vdek- jo BMW, më jo vdek BMW, familja, jo, jo, kozak. më Hajde, vdek hajde, familja, hajde, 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 nëse ja hajde, fus hajde. tretin. Më vdekshin O, rë. vllai, o ti Vesh budallo. parë Hajde. ty. Po hajde Pare. për shtymë, jo kazak, ku je? Ku je të vi? Po me rëp Vllai, shtëpi. me Po një me hajde golf nisu, hajde në 4 Tiranë. është Kosovë. Hajde në Kosovë një herë ta me. Ai me dy mish naftë, o vllai. Unë do ta Kuaj Ue, unë do ta them ata çunat. A kom drejtë dhe mas si benzin duket. O më vdekshin rëp, dhe disha të bëj, o vllai, kam A, e kom bo të një nga në vam lok, qkim. Këtë RS6 e kam kam për ta puthur. Për sa çoj mjesi i ke puth këtë RS6-ën, e du shumë. Merë. O çuna, më shkruani pak çfarë ngjyre ta bëj. ore. Si të thënë njerëzit e mi kam për ta bë makinën, si të thënë këta. ore. Ku be bon? Se A, bën di diku ore, këto Shqipëri? gjejnë i auto. O çuna, kush është në njëri që vesh makina Jo, mirë, jo, se jo, du ta jo, vesh për kozak, sevdar. kozak, O. na, na, na. Unë ta gjej. E jo, në bëne. Te janë gjenulli shkon e bën. Ku është ai? Në Kosovë? Po. Ai si ma ka bo mu makinën, po zot e ka bo shumë fort. Ke Jo veç balli, po keti i qujnë. Ferrara, E, jo, s'ka VIP, qenë. VIP. O koz, po thot Pablo, kam unë një dum dum, ta marr me dum dumin që kam thot. Oh. Po kozak, hape pro- hape se Po pronori. Darku, po nuk e du të Po, Kozak. full matë, por du të binë sy, Kozak. është, o, kalovi Kozaku, mos i shini. Hape mo. Po, telefonin. ale, se po po- do të pull ma, të vlo, çfarë do të Talli gjyre kari, po bën? full matë. Po, balle. Kalovi Kozaku, Pa dalim shia me shpak. motrën. O, Kozak. Gjona. Çfarë do të gjyre të bën ato? motrë, që du të zezë. E, boni edhe më mirë, se ashtu ishte. Nëse gacmon, ky gacmon e ka vetë. E, I thash unë hap që Diku të ka shkrujt Meti Seni, o Meti Seni, a do me... Vesh për te e kam ble këtë 36, ku jetë ti gjeneroj? Ku jetë ti gjeneroj me qa makina shke ti, ti gjeneroj gjitha makina? Ku je? Vesh për si qeshërë, vesh për te e kam ble 36. Ku jetë ti gjeneroj rë? Ta lidh rë. Qa e ma ato makina, më jemi me atë Porsche-in. Ta lidh Porsche-in, ta marrë zvarr më vdekshin rë. Ku ju do ti me Porsche me 260 kthesër? Të batohesh kështu rë. Ta lidh. E, po pa, i thash unë hap që vite ke, ne unë doja t'i shikoj emrin. Po. Po e pash emër mbi emër të këtij të, aty e besoj. Jo, jo, jo. Për 10 ditë bëhet dogana dhe vetë targën mason. S'ki merak. Mason 69. O Meti Seni, kur dush o Meti Seni, që bo si gangster, e kam ble këtë RS6-ën vetëm me, vesh me digjeneru rëp. Kush do gara, kujt i teke, hajde. Ti Meti Seni, po deshë se ke pas bo si Po fluks. peqe, e konit mira, mo që këzi. Se të rega drejta, për zotë e tha, o va, jam vetë, po, tha, le del dikush thonë nëse janë olja, budo, ai budo, tha, komplet, thonë, i marrë zvor, tha, i shtinë në Jo, makinë. i thash thit, unë jam tek pu, në Kosovë, me marr kush me më gjujt, pasha kokën e djalit nëse nuk doj, i vdekëm në vend, erdhi me më vra, erdhi me marr peng, përse prap do merrem peng, unë i qitë rëp, se je, i tre do merrem peng. Po shetë të fane me rëp shpi. Gjena, po bo qa pengit karit, o bo da, Tregoj makinën, o Meti Seni, kur të qojt kari, më vdekshin rëp. Hajde, turru, merri ato makina, ato baraket e tuja, tili, tregoj makinën. Bashkar kar do shkojnë të ndjekin makinën, rreth kari. Trego ka makinën. Se njani me gold dish po dal. Ja, Po rrot me njani me gold dish po dal, e kozak ta kalon. Pasha kokën e familjes, unë them du Ferrara, kush ka Ferrari? Po shok me gold dish njëri dal më rreth me gold dish Kush ta është kalon. më i forti në Shqipëri që ka makina të forta, dhe të bëj gara me mu. Ta Po tregoj valla, unë njëri se çfarë gold bëj. dishin e kanë rresh gold dishin ta Po kalon. bish, unë po them me 260 në kthesë, ti vazhdo te Po me ky me na gold këto. dish ta kalon më rreth. Po njerë, që që ka emrin ai Disit që e mia janë më shtrenjtë se makina jote. Ik marvari kar smuti lale zingun mor Po byth. njerëz. Ik mar kar se po të Po marrin njerëz. ata të bankës. Që që ka emrin ai që po po kotërshin, që që ka ai që ka emrin Gogi, po, o kozak. Ja Për ne vëllë zotin. këtë makina se vëllë ta kalon cillit quhet e kozak më e kanë rrejt gjinja kjerën. Po kozak, dhe gjë. Po Po kozak, me një bish, kop unë po të kotër. them sill më të Me një fortin në kop Shqipëri, ti kotër. bën. Po Kush kozak, ka dhe gjë. makinën më të fortë? Bjere, ta lidh. Dhe e kavën. Dhe e kavën.